Mirëdita të dashur nxënës. Jam Dukagjin Kelmendi, mësimdhënës i gjuhës shqipe. Po fillojmë orën e radhës në lëndën e gjuhës shqipe për klasën e 7. Njësia mësimore që do të flasim sot është llojet e romanit. Mos harra. Me fjalën roman kuptojmë një artim të gjatë në prozë, në të cilin pasqyrohet një proces ndërlikuar jetës që ka të bëjë me jetën e heroit dhe personazheve të tjera. Fatet dhe interesat e të cilëve përplasen me njëri tjetrin. Fjala roman e ka zanafillën në gjuhën latine. Rrjedh nga fjala lingua romana, që do të thotë gjuhë romane. Fjala roman filloi të përdoret në Evropë, në shekullin e 12. Për dallim nga dy format e tjera të prozës, novela dhe tregimi, romani përmbledh shumë ngjarje, episode dhe një numër të madh personazhesh, pasqyrohet gjerësisht jeta e personazhit kryesor, prandaj edhe veprimi në roman është i gjerë dhe i ndërlikuar. Klasifikimi i romanit. Duke qenë forma më e madhe e prozës, romani përmban shumë lloje të tij. Teoricianë të ndryshëm mendojnë që klasifikimi i romanit duhet bërë sipas tematikës që trajton, më thonë sipas temës. Tema është ajo që e përcakton llojin e romanit. Sipas këtij parimi, romani ndahet në roman historik, aventurist, shoqëror, naturalist, psikologjik, satiriko-humoristik, pastoral, kozmik, romani për fëmijë, didaktik, pedagogjik, filozofik e tjerë. E meta e këtij klasifikimi qëndron në mundësinë e shtrirjes pa kufi të llojeve dhe në faktin që disa romane nuk mund të përfshihen vetëm brenda një lloji. Romani historik. Roman historik quhet ai roman që merr lëndën e vet nga historia. Duke shkruar këtë roman, autori synon t'i pasqyroj personalitetet e ndryshme historike dhe të kaluarën historike të një populli. Gjatë shkrimit të këtij lloji romani, shkrimtari duhet të ketë parasysh disa rregulla. Të njohë mirë historinë, të dhënat historike, sociologjinë, jetën shoqërore të asaj epoke, kulturën, si dhe të ketë orientim ideologjik. Romani shoqëror quhet ai roman ku shkrimtari pasqyron jetën shoqërore të personazheve, botë kuptimet dhe luftën e tyre për realizimin e idealeve shoqërore. Në këtë roman përshkruhet jeta shoqërore në një ambient të caktuar. Paraqitet realiteti shoqëror dhe personazhet e tij janë njerëz të zakonshëm. Pra, dy romanet, Sarajet e Bardha dhe Bardha e Temalit, janë romane shoqërore dhe po ashtu edhe personazhet janë njerëz të zakonshëm. Ky lloj romani hyn në radhën e llojeve më të rëndësishme të romanit. Në letërsinë botërore, si themelues i romanit shoqëror njihet Honoré de Balzac, ndërsa në letërsinë shqipe i pari romancier shoqëror është Ndoc Nikaj. Romani aventurist është roman ku pasqyrohet jeta në një ambient jo të rëndëmt. Në kuptimin e ngushtë të fjalës, roman aventurist quhet romani në të cilin përshkruan peripetitë e shumta të heronjëve hulumtues, të cilët udhëtojnë nëpër vise të larta të botës. Në një farë forme, roman aventurist është edhe romani i shkrimtarit Himariot Petro Markos, Shpella e Pirateve. Ky lloj romani përmban personazhe të jashtëzakonshme, të cilat bëjnë veprime të jashtëzakonshme në vende po ashtu të jashtëzakonshme. Romani satiriko-humoristik. Romani satirik quhet ai roman ku shkrimtari pasqyron dukuri të ndryshme
negative të shoqërisë. Nëpërmjet tij, romancieri shpërcesh dhe thumbon në mënyrë të rrept veset e një njeriu të një ambientit të tërë. Romani më i njohur satirik është romani Don Kishoti i autorit Miguel de Cervantes. Në letërsinë shqipe, një nga romanet më të njohura satirike është romani Shkëlqimi dhe Rënja e Shokut Zylo i autorit Dritro Agolli. Romani humoristik është ai roman ku shkrimtari i pasqyron dukuritë çesharake të një njeriu ose të mbani ambienti, pa mohuar qenien e tij. Ky lloj romani ka për qëllim të argëtojë lexuesin. Meqenëse satira dhe humori janë dy mjete artistike që plotësojnë njëra tjetrën, këto shpesh i hasim së bashku. Romani për fëmijë. Me fjalën roman për fëmijë kuptojmë atë roman që e merr lëndën e vet nga jeta e fëmijëve. Tematika e tij mund të jetë e llojeve të ndryshme. Këto romane kanë për qëllim të edukojnë mirë fëmijët. Karakteristika themelore e tyre është roli i madh i imagjinatës së shkrimtarit, nëpërmjet të cilës ngjallen veprimi dhe personazhet e këtij romani. Detyra është një detyrë pra që duhet ta kryeni. Duhet të përmendi disa romane që keni lexuar deri më tani. Pastaj të tregoni llojin e secilit roman që ke lexuar, duke u bazuar në temën që trajton. Diskuto me mësimdhënësin apo mësimdhënësën e gjuhës shqipe. Të dashur nxënës, kaq për sot. Miru pofshim, ditëve në vijë.